Ne të krishterët besojmë në një hyj të vetëm, por jo në kuptimin se ai është i vetmuar. Gjithashtu besojmë se hyjin është krijues, por jo në kuptimin se ai ka filluar të jetë dashuri vetëm pasi ka krijuar gjithësinë. Do të ishte absurde. Ideja e një hyji dashuri, e theksojmë fjalën dashuri, sikur të mendonim se ky hyj pra është një i vetmuar i mirë. A mund thuhet se dikush ka dashuri përderisa nuk i dhurohet dikujt tjetër? Vetë fjala dashuri që theksuam nënkupton dhurim. E ndërkohë nënkupton edhe dhurim ndaj dikujt të ngjashmit me vetveten. Do të ishte absurde e thamë, sikur të thoshim se hyj është dashuri nga që e shpreh dashurinë e tij ndaj krijesave. Pra, për ta përmbledhur vetë fjala dashuri në mënyrë pothuajse instinktive na bën të mendojmë për hyjin trini. Na duhet ta themi menjëherë, hyji është trini dhe ne mund të themi se është trini, vetëm se ai ashtu na është zbuluar. Nuk mund të bëjmë arsyetime për të kuptuar se është trini. Jo, e themi nga që ashtu na është zbuluar. Ati, Biri e Shpirti i Shenjtë. Por në mënyrë instinktive ne mund të kapim me intuitën tonë edhe pse të kufizuar këtë vërtet të madhe se hyji nuk është i vetmuar dhe ka filluar të jetë dashuri jo kur ka krijuar, por është në vetvete dashuri, është në vetvete dhurim mes të ngjashmëve. E kremtja sotme na ndihmon të sodisim më shumë vëmendje këtë mister të madh të çendrosh mes trini, njënia dhe trinia e hyjit. Në rrjedhën e vitit liturgjik është qendror misteri i Pashkëve, patjetër, por të gjitha të vërtetat e besimit tonë, e ndërto edhe misteri i Pashkëve, sillen rreth misterit të çendrosh mes trini. E kremtja sotme na bën të sodisim një hyj që është në anë tjetër tham edhe krijuesi të gjitha gjërave që shihen e që nuk shihen, por që nuk ka krijuar nga nevoja, ka krijuar sepse është vetë dashuri falas. E kjo dashuri falas e ka burimin në dashurinë ndërtrinitare. Pastaj është zbrazur mbi gjitha krijesat dhe e ka vënë gjurmën e qenies së vet Trinia e Shenjtë në gjitha krijesat. Në leximin e parë sot kemi dëgjuar një prej shumë atyre teksteve që merren nga ato libra që quhen librat e urtisë. Në këto libra, sikurse edhe në leximin e parë të sotëm, flitet për urtinë dhe duket sikur autorët e shenjtë kur flasin për këtë urti, duket sikur janë duke folur për një person të gjallë. Tradita krishtere menjëherë ka parë në këto tekste një formë të frymzuar nga Shpirti i Shenjtë për të folur për birin e amshuar. Patjetër se hebrejt kur përdorin fjalën urti kishin në mendje një gjë të caktuar, kishin në mendje Torah, ligjin. Sipas tyre ligji ishte në mendjen e hyjit qysh për amshimit, e vetëm në kohën e caktuar ju dhurua popullit e Izraelit. Janë 10 urdhërimet e gjithë urtia që orbitohet përreth tyre, që pastaj është vënë në duart e popullit të Izraelit e nëpërmjet tij në duart e mbar njerëzimit. Por të krishterët pastaj do të sqaronin se edhe vetë ligji ishte një mënyrë e hyjit atë për të përgatitur popullin e tij në Shpirtin e Shenjtë që ta kuptonte birin e vet kur do të mishrohej e do të vinte në mesin e popullit. Kështu e kuptojmë për shembull sa i fuqishëm del ky rresh që thot kur tokës ja citi themelet, unë isha pranë si kryemjeshtër. Kënaqësia e tij për çdo ditë, duke luajtur pranë tij gjithkohën, duke luajtur mbi globin toksor. E përshkruan kështu mënyrën se si e shkëmbenin dashurinë Ati me birin qysh para krijimit të botës. E dim se ky shkëmbim dashurie ndodh në Shpirtin e Shenjtë. Prandaj ky rresht është edhe shumë i bukur, madje edhe shumë simpatik, që na e paraqet jetën e Trinisë së Shenjtë si një jetë familjare ku Ati e biri luajnë harreshëm me njëri tjetrin. Thot teksti pra kënaqësia e tij për çdo ditë duke luajtur pranë tij gjithkohën, duke luajtur mbi globin toksor. E fill pas vjen një rresht shumë i thellë, shumë i bukur, shumë domethënës. Kënaqësia ime është të jem me bijtë e njerëzve. Pse është domethënës? Sepse na bën të kuptojmë se biri ka ardhur në botë e na ka folur e dëshmuar dashurinë vetëm nga që kështu po shprehte pasojën më normale që mund të pritej nga dikush që ka dhurim dashurie në amshim. Është pasojë e asaj dashurie të cilën biri e shkëmben të qysh për amshimit me Atin e vet në Shpirtin e Shenjtë. Jezusi ka folur për dashurinë sepse s'mund të bante ndryshe, duke qenë se përjetësisht është shkëmbim dashurie në jetën e Trinisë së Shenjtë. Prandaj në jetën e vet Jezusi, deri në gjestet më spontane, ka qenë i prekur nga ky shkëmbim i amshuar i dashurisë ndërtrinitare. Duken gjëra të vështira dhe të tilla janë, përndryshe nuk do të ishin as të mëdha, por nga ana tjetër janë edhe tepër të bukura dhe mund t'i kuptojmë vetëm duke u nisur nga kuptimi i saktë edhe filozofikisht i termit dashuri. Por me qëllim që ne njerëzit ta vazhdonim misionin e dashurisë së Krishtit,
Ai na dërgoi prej Atit Shpirtin e Shenjtë. Prandaj thot Shën Pali në leximin e dytë sot, dashuria e hyjt u thadrua në zemrat tona me anë të Shpirtit të Shenjtë që na udhërua. Çfarë bën dhurata e Shpirtit të Shenjtë në ne? Bën pra që sikurse Ati e Biri në Shpirtin e Shenjtë shkëmbejnë përjetësisht dashurinë për njëri tjetrin, ashtu edhe ne në Shpirtin e Shenjtë të shkëmbejmë gjithnjë dashuri për hyjin trini e për njëri tjetrin. E thënë pak më thjesht, Shpirti i Shenjtë, si thush, na merr na zhyt, të zhytesh do thotë të pagzohesh në përqafimin e amshuar mes Atit e Birit, e kështu edhe ne s'ka se si të mos jemi dhurim edhe pranim dashurie në lidhje me hyjin, trini e me njëri tjetrin. Por në ungjillin e sotëm Jezusi na shpjegon edhe se veprimtaria e Shpirtit të Shenjtë nuk kufizohet vetëm që të na zhys brenda këtij shkëmbimi dashurie ndërtrinitare, por edhe të na ndihmojë të zhytemi gjithnjë më tepër në njohjen e kuptimin e mistereve të Trinisë së Shenjtë. Prandaj thot Jezusi, kam edhe shumë të tjera për t'ju thënë, por tani s'mund t'i kuptoni. E kur të vijë ai, Shpirti i vërtetës, ai do t'ju udhëzojë ta njihni tërë të vërtetën. E vërteta është vetë Jezusi. E prandaj Jezusi vazhdon, ai do të më lëvdojë sepse do të marrë prej simes e do t'ju zbuloj juve. Gjithçka ka Ati është e imja, prandaj edhe ju thash, merr prej simes dhe do t'ju zbuloj juve. Ja pra, misteri i Trinisë së Shenjtë, misteri i cili është i shpjegueshëm deri diku vetëm nga logjika e dashurisë, duke qenë se Trinia e Shenjtë është shkëmbimi i amshuar dashurie. E përsërisim, nuk mund ta kuptojmë kurrë në plotësi misterin e Trinisë së Shenjtë, as kur t'jemi në parajs. As shenjtrit nuk e kuptojnë, as ato që kundrojnë në amshim fytyrën e tij, as engjëjt, as kryengjëjt, as zoja bekuar nuk e kuptojnë hyjin, vetëm hyji kupton krejt vetveten. Por u mjafton që ta duan edhe të marrin dashurinë e tij për qenë të lumtur në amshim. E tham, pra ta heqim atë tundimin për ta kuptuar Trinisë së Shenjtë. Por diçka edhe mund të kuptojmë duke u nisur pikërisht nga kuptimi sa më i saktë i fjalës dashuri, sepse tham, pra Trinia e Shenjtë është shkëmbim përhershëm dashurie. E ta lejojmë veten të njohshim gjithë më shumë nga ky mister i pashtershëm dashurie, sepse në përngjasimin e këtij misteri jemi krijuar edhe ne. Thoshte Papa Benedikti i 16 këto fjalë shumë të bukura. Prova më e fortë se jemi bërë në përngjasimin e Trinisë së Shenjtë është kjo. Vetëm dashuria na bën të lumtur, sepse jetojmë në marrëdhënie për të dashur e për të qenë të dashur. Dashuria, ajo e vërteta që përfshin edhe sakrificën e vetmohimin, ne njerëzve na josh, na tërheq ka vetja, është një formë e Trinisë së Shenjtë për të na zhytur në vetveten, derisa një ditë të na zhysë në lumturinë e saj të amshuar.